Subjektet që shfrytëzojnë nëntokën shqiptare për të nxjerr minerale kërkojnë që taksa e mbretit ose renta minerale, siç njihet ndryshe taksa minerale, të jetë sa më ulët, pasi nëse rritet çon frenimin e investimeve të huaja në këtë sektor. Grupet e interesit gjatë seancës dëgjimore në kuadër të ligjit për sektorin minerar kërkuan që kjo taksë të vendoset pas kryerjes së një studimi të mirëfillt dhe të mos jetë pjesë e ligjit të taksave. Përparim Aliaj, kryetari i Komitetit të Minerareve, kërkoi që të bëhet rishikimi i rentës, pasi nga 6% ka shkuar në 15%. Edhe shteti duhet marrë atë që takon, edhe kompanitë duhet japin atë që duhet. Por nëse kalohet nga 6% në 15% më shumë, pastaj këtu nuk ka interes të shfrytëzohet. Prandaj unë do thoshja, kjo është me vlerë të shikohet shumë ose të hiqet fare pik ose të caktohet Ministria e Financave në bashkëpunim me Ministrinë e Energjisë dhe me grupet e interesit që ta shikojnë këtë në mënyrë shumë të barabartë. Në të gjithë vendin janë 13 subjekte që mbulojnë mbi 60% të prodhimit minerar, por për të pasur një pasqyrë të saktë të zonave minerare në Shqipëri, Mehmet Zaçe nga Instituti i Gjeoshkencës kërkoi që të bëhen studime të reja pasi ato aktuale janë shumë të vjetra. Duhet bërë një studim kompleks tash. E kemi bërë vitet 91, po duhet i rikthehemi tash me ndryshimet që janë bërë për 20 vjet. Edhe ky do të jetë një dosje si punë kësaj çantës që do ta ketë qeveria në krahun e vet çdo ditë dhe me këto nuk mund merret asnjë agjenci, asnjë ministri, as kurkush. Duhet merret qeveria. Një tjetër pikë e cila nxiti debat ishte edhe vendosja e garancisë. Nga grupet e interesit u kërkuaj që kjo garanci të vendoset në bazë të një vlere reale dhe jo a priori.